Mirë mbrëma, mirë se erdhe. Mirëma, mirë se gjetëm. Si ti pas disa viteve kthehesh në një event, një sportist, natyrisht një organizator shumë i suksesshëm në dia sport. Më thuaj pak qëllimin e ardhmës tënde, ke pranuar ftesën, a ka ndonjë surprizë aty brenda? Ka shumë, ka thirrë, ndoshta kam qenë një surprizë aty brenda. Unë jam i lumtur që jam këtu. Pa për surprizat dolin vetë surprizat. E, po pse s'keni marrë një, nëse ishin me Medën, unë këngëtare që e menaxhoni, që e merrni atje, pse s'keni marrë me vete? Sonte. Po shiqo, Skënderbeu sa i madh ka qenë ai kur me fema s'ka dalë. Bravo, duke një shumë një Ilir. E Ilir, ti i ftuar do të ndarë një shmimi, keni mbështetur shumë dhe këtë festival këtë vitë, diun. Unë jam shponzor i artë, e kam bështetë gjithë Muziko TV, dhe ma përmenë që dojnë një shmimi. Jam shumë që jam në pjesë të juaj, ka ndirë vëftesën. Shumë i përduken i dhe bashkë. Kalojnë sa mirë. I lindur në Shkup nga prindrit e përndjekur nga Kosova për arsye politike. Në moshën 15 vjeçare, filloi karrierën si sportist profesional dhe më njëherë fitoi titullin e kampionit të Jugosllavisë në karate, duke përfaqësuar Maqedoninë. Pas pak kohe u transferua në Bosnjë, ku qëndroi deri në vitet e 90-ta, ku gjatë kësaj kohe 15 herë me radhë fitoi titullin e kampionit të Jugosllavisë në të gjitha kategoritë. Më pas u transferua në Kroaci, ku dhe arriti kulmin e suksesit në sportin që bënte. Në vitin 1992, nën kampion i karates në Evropë. 1993, shpallët fitues i kampionatit të Evropës të njëjtin titull e fiton edhe në vitin 1995. Idrizi takes the gold. Born. Po në të njëjtin vit, ai shpallët kampion i botës në karate me flamurin kroat, por asnjëherë duke mos humbur origjinën e tij shqiptare. Gjatë kohës sa përfaqësoi Kroacinë, për një 10 vjeçar ka qenë karatisti më i mirë në botë dhe zgjedhur si karatisti më i mirë i gjitha kohërave. Gjatë viteve të arta të karrierës, ai është takuar me personalitetet më mezë vendore e ndërkombëtare, ka marrë medalje dhe mirënjohje nga më të ndryshmet. Ka luajtur dhe në filma hollywoodian për karaktorëve më me famë botërore. Por mbi të gjitha është dhe shumë human, sidomos gjatë luftrave të fundit në Ballkan, ku ka strehuar dhe ndihmuar mijëra refugjat shqiptar. Në vitin 2001, ai i solli Kosovës medaljen e parë të artë në nivel botëror. Pasi shkoi për të jetuar në Gjermani, ai në mënyra të ndryshme ka kontribuar për të mbajtur gjallë kulturën dhe traditën kombëtare për shqiptarët e diasporës, aktivitet ky që vazhdon. Enver Idrizi është ndër shqiptarët që padyshim e meriton të futet ndër më të shquarit jo vetëm të periudhës tonë. Enver Idrizi! Urime, faleminderit. Ju faleminderit gjithëve, kom derin që më në mesin ju. Unë i marë piloqisht në Hollywood. Në për thera, në për lufta, buke qaj. Po këm qeni lumë tërqi, ku këm shku, e këm pasë emnin Enver Idrizi, edhe së këm drua së të i shkrojnë temni tem. Ku marë shumë medalë, atërës kanë qenë as internetet, as Facebookat, se qëta është vetëm që ke shku me pini kafe, me ne edhin që i edalë në Gjilanës e duku. Për ne s'ka pas shumë informata, me të vërdet këna marrë shumë rezultate dhe këna qenë të luftër. Unë këmë qenë i luftër jo për rezultatet e mija, po këmë qenë i luftër që këmë qenë punim plot 35 vjetë për ardhëmërin e shqiptarëve tonë dhe Kosovës teme dhe Shqipërijës madhe. Kjo medalje për mua është me të vërdet medalja ndër medaljet matë mëdhaja në histori. Medalja e parë jeme ka qenë ma e madhe pavarësia Kosovës, qëririmi gjithë shqiptarëve ku jonë Troje, edhe i shala di me mbajtë Kosovën e pavarur. Faleminderit.
Nuk e përshëndeta kot në skenë, por nuk mund da t'i them gjitha të fjallë që tani duha t'i them për atë, përveç se e tha dokumentari atë që ka kishe për thëmë për Gjithmadhin e Vej Drizin, por unë duha t'i them edhe ato që me vinë nga zemra. Nuk është jemi takuar asë njëherë personalisht, përveç se sonte që është hera e parë, dhe me thonë me lëm për shtypje të mirë të një njëri për mes internetit, kjo dhe me thonë që me të vërtet një njëri i madhe një njëri i mirë. Përgzime përshimin mas pari. Përshëndes stafin e Gjurë Mashos, jo ka qenë bërnë një spektakl i madhë. Ka shumë sportista dhe artista që meritojnë këtë medale, por ta kanë vendosë madhën mu shëri që vitet e 99 këtu ka pa shumë nevoj për njerëzit edhe në kom qenë me ata. Kanë qenë edhe luftat e Preshevës, e Maqedonisë, e Kosovës, kom qenë afër atjenëve, nuk ka të të regoj sportista e kjo medale nuk ka vështë në për sportë, po jonë edhe për 4 aktivitetet tjera, se një sportisë i mirë duhet një posë 4 ljami, duhet me qenë njeri mas pari, me ditë me kajtë, me keshë, me ndimu, atër e vjen medalja. Faleminderit krejtve. Faleminderit.